Kryeministri hungarez Orban i mbrojti para Parlamentit Evropian në Strasburg ndryshimet kushtetuese të diskutueshme në vendin e tij. Kritikat e eurodeputetëve, ai refuzoi si paragjykuese dhe të motivuara politikisht. Shefi ekzekutivit hungarez vazhdon të bëjë rezistencë bllokut të pakënaqur në shumë aspekte të qeverisjes së tij. Gjatë seancës plenare, ai e cilësoi thellësisht të padenj dhe thyes raportin e Komisionit Juridik të Parlamentit Evropian për Hungarinë, të miratuar pak kohë më parë. Edhe një herë Orban deklaroi se vendi i tij lufton kundër të gjithë atyre që ja kufizojnë lirinë dhe duan ta kthejnë vendin e tij në një koloni. Kryeministri hungarez pati të rrequr vëmendjen që para debatit për shumicën prej 2/3 me të cilën partia e tij Fidesz qeveris Hungarinë. Orbani ka rënë në sy së fundi jo për mirë me një krahasim që i bëri kancelares gjermane Angela Merkel me Adolf Hitlerin. Sa për mënyrën se si do të votohet raporti në parlament, ai duket nuk ka iluzione. Të majtët, liberalët dhe të gjelbrit do të votojnë kundër Hungarisë, shprehet i bindur Orban. Në dokumentin e hartuar nga eurodeputeti i gjelbër portugez Rui Tavares, Parlamenti Evropian mbështetet në kritikën e Komisionit të Venecias të Këshillit të Evropës, ku bën pjesë jurist kushtetues me emër. Në raport kërkohet veç kësaj ngritja e një komisioni të përhershëm, i cili duhet të mbikëqyrë respektimin e të ashtu quajturave kriteret të Kopenhagës së BE-s për demokraci dhe shtet juridik. Për shtetet që i shkelin në mënyrë të vazhdueshme rregullat, mund të vendoset heqja e së drejtës së votës në Këshillin e Ministrave të BE-s.